Iva Tiço i jep fund besharisë. Gazetarja e njohur Iva Tiço do t'i jap fund besharisë ditën e sotme. Lajmin e ka konfirmuar vetë ajo, e cila ka publikuar në rrjetet sociale një foto nga përgatitjet e ceremonisë martesore. Në foto vihet re detaje si ftesa e dasmës, data e kurorësimit, ndërsa ende asgjë nga fustani nusërisë apo velloja. Don se deri më tani duket se Iva ka qenë mjaft diskrete, ne urojmë asaj trashëgime për sa i përket jetës së saj, por sigurisht tashmë është diçka, një moment shumë i bukur për të.